Kaq kemi sërish jemi live në News 24, rikthyer për të folur për një bisedë, për një produkt në fakt që e kemi të dëgjuar, nuk di se sa e njihni apo sa e përdorni në përditshmërinë tuaj, por ndaj ne jemi këtu së bashku me profesor Kaplan Sulaj, ekspert i sigurisë edhe i ushqimit gjithashtu, pedagog në Universitetin Bujqësor të Tiranës dhe mik i Vila 24 tashmë në sezonin e dytë së bashku çdo javë. Ju falenderoj që gjeni kohë edhe na sillni informacione të vlefshme. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi gjithmonë profesor. Do flasim për shurupin e panjës. Ndaj thash që nëse nuk e keni pjesës së gatimeve tuaja të shijes suaj, me siguri e keni dëgjuar. Çfarë është, cilat janë vlerat dhe mënyra se si ne mund ta përdorim në kuzhinën tonë, do të marrim nga profesori më shumë informacione. Po patjetër, shurupi i panjës është një nga produktet e vjetra të përdorura nga kulinarinë botërore. Kryesisht është një produkt i cili kompania Neranzi e sjell për tregun shqiptar në paketime të ndryshme, kryesisht paketime 1 kg, 620 gram dhe 250 gram. Flasim në gram për arsyen sepse është një produkt viskoz. Okay. I ngjason me mjaltin edhe me por thjesht edhe në është një produkt që shëndet që vjen nga natyra. Një shëndet që vjen nga natyra. Dhe çfarë vjen nga natyra, ne kemi një siguri gjithmonë në gjithçka që përdorim. Pak njohuri për të thënë ose për të folur pak mbi se si prodhohet ky. Okej, po janë gjithmonë shumë kurioze në fakt. Prodhohet nga pema e panjës. Edhe Shqipëri ka pemë panjës. Panja është një pemë shumë e bukur dhe përveç bukurisë natyrore ka si pemë, ajo prodhon dhe këtë lloj produkti quhet shurupi i panjës. Dhe ajo ka një lëng biologjik që qarkullon, lëng ushqyës që quhet sap. Dhe sapi është një lëng ushqyës që sintetizohet nga vetë bima dhe me anë të enëve komunikuese ose ksilem, sapi lëviz për të gjitha pjesët e kësaj peme dhe ushqen atë në gjitha indet e pemës dhe ndikon ndjeshëm në përcjellje në lëndve të ushqyse dhe në rritjen e saj. Dhe pikërisht lloj fiziologjie të bimës e kanë shfrytëzuar ata që Anderson dhe familja Anderson që shpikur për herë të parë këtë lloj produkti që sot ka gjetur përdorim të gjerë. Ky produkt u prodhohet në mënyrë të lehtë dhe kryesisht shfrytëzohet periudha e pranverës, e cila është një periudhë ku cilësia e lëndëve ushqyese dhe përmbajtja e shurupit është më e mirë se të gjitha stinit e tjera. Sepse pema e panjës dhe të gjitha pemët zgjohen nga gjumin timëror dhe në periudhën e pranverës qelin sythat dhe aty është sasia më e madhe lëndëve ushqyese që marrin nga toka dhe thithi, po dhe sintetizojnë në indet e tyre dhe këtë e përcjellin pastaj në gjitha pjesët e bimës. Pikërisht këtë lloj fiziologjie të bimës, kjo lloj fiziologjie shfrytëzohet edhe në periudhën e pranverës duke vendosur te trungu i pemës panjës, në disa kanyla ose rubineta të vogla, të cilat kullojnë pastaj... Sa interesante që nga se protejnë... Kullojnë në shurupin e panjës. Në vendin tonë nuk realizohet, a? Nuk realizohet. Jo, nuk kemi. Nuk e di s'ka asiloj iniciative, po përsisht se ne kemi pemë panjë. Kemi. Pa tjetër që kemi. Mendova se mungon të vetë bima. Kemi, po kemi, nuk e kemi pyje, kemi pemë mënyrë sporadike të përzije. E, kuptaj. Vendet që u përmenda më parë, si që është Kanadaja, që vendi parë në botë në prodhimin e shurupit panjës, pastaj vinë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vjen Australia, Britania e Madhe dhe Gjermania. Këta janë liderit botërorë të tregëtisë së shurupit panjës. Po edhe në këto shoqëri, ky produkt përdoret në masë më tepër se në vendet e tjera. Dhe ajo që është e veçantë, kompania Neranzi pikërisht ka vite që ka sjellë në treg këtë lloj produkti dhe është në të mirë të shëndetit të gjithë konsumatorëve shqiptar dhe kosovar që të përdoret ky produkt për shkak të efekteve të mira që ka në shëndet. Dhe unë duhet të theksoj që pasi merret nga grumbullohet sasia e shurupit, dhe duhet kemi parasysh që marrja ose vjelja e shurupit nga trungu i pemëve të panjës bëhet me kriterë, nuk bëhet pa masë, për atë sepse dëmtohet pemë. Pa, për të ruajtur edhe bimën. Ka një teknologji të veçantë, që është e përcaktuar mbi bazën e madhësisë pemës, por edhe stinës, por edhe sasisë që duhet marrin nga çdo lloj peme.
Për këtë arsye, bere shrupi dhe pastaj ai përpunohet, ai dehidratohet dhe ktheket një masë më viskoze. Sepse në 40 litra volum shrup, përfitojmë pikërisht një litër shrup panje. Ai është një produkt që nuk është, është edhe i kushtueshëm për shkak sepse përqendrohen të gjitha vlerët ushqyese në një masë, në një volum, një litër. Dhe unë dua të theksoj që shrupi panjes në përbërjen e vet ka një përbërje, një kompozim të ndryshëm. Ajo që e veçon në të gjithë komponimet të tij është karakteristikë sepse nuk ka përqindje të ka pothuajse 0% kolesterolit. Nuk ka përqindje, nuk është një ushqim proteinik, nuk ka përqindje të lartë proteinash, ka përqindje të lartë karbohidratesh, por karbohidratesh që të cilat janë janë të ndryshme në strukturë. Gjë që bëjnë që nuk kanë vetëm, s'kan fruktozë ose glukozë që të furnizojnë organizmin vetëm me këta dy monosaharide. Ka një komponime të ndryshme natyrore të cilat nuk ndikojnë ndjeshëm tek diabetikët ose tek njerëzit të cilat vuajnë nga këto lloj sindromesh. Edhe atyre që kanë sëmundje kardiovaskulare. Kështu që është e mirë që në përdorimin këto lloj komponimesh kimike përveç karbohidrate ose ky është shumë i pasur në lëndë minerale dhe vitamina. Dhe është një nga burimet kryesore në marrjen e lëndëve minerale, kryesisht të zinkut, që është mikroelement, të manganit, të bakrit, por përqindjet më të lartë ka përqindje të lartë të kalciumit, të kaliumit. Janë të gjithë këta element, unë përmenda në fillim mikromineralet, dhe sepse janë mjaft të rëndësishëm dhe ata, se marrin pjesën së gjithë sistemet enzimatike të organizmit tonë. Por, duhet të theksoj që përveç kësaj, këtyre përbërësve që unë përmenda më parë, ka i përqindje të lartë të vitaminës B1 dhe B2. Është mund të merret edhe si mund të rekomandohet nga mjekët edhe si një burim natyror i vitaminës B1 dhe B2 i përzier njëkohësisht edhe me burimet e mineraleve që janë mjaft të rëndësishme për organizmin. Shurupi i panjes karakteristikë është që ka përqindje të lartë polifenoleve dhe numërohen mbi 56 substanca të identifikuara deri tani polifenole, të cilat natyrisht kanë efekt terapeutik mjekus në trupin ton, sepse grupi polifenoleve njihet si grupi i antioksidantëve dhe antikancerogjenëve. Kështu që përdorimi i shurupit panjes është mjaft i shëndetshëm. Karakteristikë është që ky produkt ruhet gjatë, nuk është se ka një afat të skadence mjaft të gjatë, duhet të ruhet i paketuar dhe nuk duhet të ruhet në vende të errta, dhe të freskta, natyrisht, për shkak sepse efekti i dritës ndikon pastaj në uljen e cilësisë polifenolit. Pjesa më e madhe e produkteve. Ashtu siç janë produktet e tjera, siç është vaji ulliri apo jo, po e krahasë me mjaltin. Nuk ka nevojë të ruhet në kushte frigoriferike. Ka teknologji të përcaktuara dhe është produkt i sigurt sepse e gjithë teknologjia e prodhimit të thati dhe respektohen të gjitha standardet e sigurisë së produktit. Për shkak të efekteve që ka në shëndet, për shembull, unë e përmenda më parë, është i booster i sistemit imunitar, për shkak sepse përmban lëndët minerale dhe njëkohësisht edhe vitaminat, të cilat natyrisht nuk bën gjë tjetër për riaktivizojnë gjithë sistemin enzimatik tonin për prodhimin e antitrupave. Dhe kjo bën të mundur që përdorimi i shurupit panjes të në stinët ku ka grip ose ku ka e pandemi të tilla mund të ndikoj ndjeshëm në forcimin e imunitetit. Është një produkt që mund të përdoret gjatë gjithë vitit? Mund të përdoret pa kushte gjatë gjithë vitit. I vetmja këshill është për konsumatorin që në përdorimin e shurupit panjës për diabetikët nuk duhet të kaluar masa. Rekomandohet për femrat, kryesisht përdoret pak më pak për shkak të peshës trupore dhe fiziologjisë duhet përdorur në masën deri një maksimumi deri në një lugë gjelle. Në ditë. Kurse në meshkuj, pastaj mund të kaloj një lugë gjysmë deri në dy. Po më pak se gjithmonë të privilegjuar meshkujt edhe këtu. Kish për shkak të bahtë të kjo, gjithka doza i referohet peshës trupore. E kuptaj. Dhe për të gjithë komponimet kimike që përban në shurupi panjes, kanë efekt të mirë në shëndet. Ku përdoret dhe si përdoret shurupi panjes? Sepse duhet pak fjale për konsumatorit. Kompania Neranzi edhe njerë duhet teksoj që
e ofron paketime të ndryshme, dhe paketime të mëdha janë paketime të cilat mund të përdoren edhe në ambientet familjare, por edhe në nisit ku gatuhet. Për faktin sepse ofrojnë më tepër sasi të produktit. Por edhe produkt po të hapet mund të ruhet gjatë. S'ka asnjë lloj problemi që çdo lloj paketimi mund të përdoret. Kur të paketimet e vogla janë më të thjeshtë, sepse mund të përdoren për tavolinë, mund të përdoret si shurup, ashtu si që serviren edhe lojet e tjera të shurupeve ose të pastave të ndryshme, ashtu mund të serviret edhe shurupi panjës. Dhe shurupi panjës ka shijet e ëmbël dhe mund të shtohet si ëmbëlsus natural në recepturat të ndryshme, kryesisht në qofë se duam një salat me shije pak të ëmbër, mund të shumë pak shumë panja. Në qofë se duam që shije të ëmbëla të dominojnë bi më tje, mund të shtohet në gjitha lojët e produkteve. Pas një loj problemi, nuk ka kushtë të përdorim. Kë varet nga shija dhe ka recepturat e gatim. Frutash, mbi akullore. Po, një salat për frutash. Shpesher ka raste që zvëndëson dhe mjaltin në si ëmbëlsus dhe referu krasohet me vlerat ushqyese të mjaltit, dhe karakteristikë është që referuar përqindje së lëndëve minerale ka më tepër nga mjalti. Në kuptoj. Dhe nuk ka yndyra dhe as nuk ka yndyra fare. Domethënë është pothuajse përqindja e yndyrnave është zero. Në kuptoj. Dhe kjo është një produkt mund të përdoret për shembull tek personat që kanë probleme të enëve të gjakut apo trashje të enëve të gjakut, shoqata e kardiologëve amerikanë rekomandon të marrë 25 gram në ditë. 25 gram në ditë, rekomandueshme. Interesante. Shurup palme. Duhet ta mësojmë veten, të ndryshojmë edhe mënyrën tonë të rutinës. A ka kushte në moshën, në përdorimin në moshën? E themi dhe moshën, po, me qënë që jemi duke dhe informacionë. Në moshën, këta fëmijët e vegjël dhe të rritë për i përdoret pas një loj kushti. Ka një loj problemi, por ka një aromë dhe një shije të veçantë, është një produkt i cili shtohet edhe gjithë në si ingredient edhe në përpunimin e produkteve tjera, edhe tek mishi shtohet, edhe tek produktet e peshku, të salmoni mund të shtohet, se pjetë të shije në ambël salmonit, dhe përndaj them që gjenë përdorim, unë përmënda disa nga lojt e produkteve, por ju përmëndët frutat, po ashtu edhe mund të shtohet si një krem ambëlsus tek në pasiqeri, që është në mbëlsus natural, sepse po t'i referohem e mbëlsuseve që është fruktoza ose e mbëlsuset që vinë nga në produktet e tjera organike, që është sheqeri që vjen nga sheqeri i Misrit, apo tjerë, kanë më tepër fruktozë. Dhe të gjithë të sheqerëra që kanë fruktozë, ndikojnë më tepër të diabetikët se sa tek... Kurse këtu ka komponimet të ndryshme të cilat nuk ndikojnë absorbimin e sheqernave në direkt në gjak. Dhe kjo bën që e për diabetikët mund të përdoret, por sasi mund të reduktuar. Sigurisht, po. Si ata e njohin tashmë, e din dietën e tyre dhe e din edhe çfarë produkte ka nevojë për sasi të vogël. Vetë përqindja e lartë e antioksidantëve, e sjell këtë produkt të kompanisë Nairanzi që është produkt natyror, quhet shurupi panjës, si një produkt mjaft të shëndetshëm. Që një shëndet, se tash më pare që vjen nga natyra. Gjithçka është natyrale, nuk ka asë dhe një loj shtese dhe i qoftë dhe në gjyrus, qoftë i kredien të tjerë, po është një produkt që vjen direkt nga bima e panjës, se nga pema e panjës. E, kuptoj. Profesor, ishte Knesi, ju kisha në studio, ju falenderoj për këto informacione që ndajmë së bashku, sigurisht që më të rëndësishmet, sepse ka pa fund për të folur, ajo që duhet të bëjmë është të orientojmë i drejt ushqyrjes të shëndetshme, gjithmonë duke patur në fokus natyrën, edhe mua më pëlqejnë shumë gjithçka që vjen kështu edhe si një rrjedh historike, por edhe të produkteve që nuk i njohim edhe ai shumë, por janë prezente në tregun tonë dhe duhet të jenë më familjare në mënyrën tonë të konsumuarit apo të bërit pazar. Ju pres përsëri? Faleminderit dhe juve. Knejsi gjithmonë, ju uroj ditë mbarë. Ne kemi publicitet tani, faleminderit, edhe do vim prapë në studio.